Këtë javë kemi ardhur në fshatin Bujan të komunës së Lipjanit, ku do të prezantojmë një shtëpi tjetër të bukur. Bëhet fjalë për shtëpinë e Cen Bujës, i cili jeton dhe vepron në Angli. Se cilat janë karakteristikat e kësaj shtëpie, na ndiqni në vazhdim. Një shtëpi e ndërtuar kryesisht me tulla të fasadës me ngjyrë të bardhë, sigurisht duket mjaft bukur dhe e veçantë. Megjithatë, përveç këtij fakti, këtë shtëpi e dallojnë edhe këto shumë qati, të cilat e bëjnë atë të duket unike. Pronari i kësaj shtëpie Cen Buja ka vendosur që në kuadër të shtëpisë së tij t'i ketë 3 terraca, në mënyrë që ajo të duket më bukur, si dhe për nevojat e caktuara të hapësirave të cilat kanë dalje në to. Të gjitha këto që po i shihni kanë qenë ide të vetë pronarit të shtëpisë. Ndërsa tani vazhdojmë për të prezantuar idetë dhe kreativitetin i cili është përdorur në interierin e kësaj shtëpie. Kjo është dhoma e ditës në këtë shtëpi, ku pronari ka vendosur të ketë mobilje të importuara nga Italia. Materiali është shumë cilësor i këtyre mobiljeve, është materiali lëkurës, edhe ngjyra atyre është ngjyrë bordo. Por çka i veçon këto mobilje është kjo pjesë e punuar me dru, në kuadër të së cilës në vazhdim do të shihni edhe disa punime mjaft të veçanta. E përveç këtyre punimeve të drurit dhe lëkurës cilësore të përdorura në këto mobilje, ato kanë edhe një element shumë të rëndësishëm, janë shumë të rehatshme. Ndërsa një karakteristik tjetër e kësaj dhome të ditës është edhe pamja shumë e bukur që ka në kopshtin e shtëpisë, fal kësaj dritareje të madhe të vendosur në këtë hapësirë. E televizori në këtë dhomë është vendosur në një komodinë modeste, por që duket mjaft bukur. Nga dhoma e ditës, për të kaluar në kuzhinën e kësaj shtëpie, duhet të kalojmë nëpër një nivel pak më të lartë, dhe këtu pronari ka vendosur që ngjyrat të cilat do të mbizotrojnë të jenë bardhë dhe zi. Sigurisht këtu është edhe tavolina për ushqim. Të gjitha këto të cilat po i shihni në kuzhinën e kësaj shtëpie janë prodhim vendor.
Padyshim se një ambient i tillë është mjaft i këndshëm, por jo pa qëllim pronari ka vendosur që ky ambient të duket kështu. Materiali me të cilin është punuar kuzhina si dhe cilësia e elementeve të tjera të cilat e përbëjnë atë janë detaje të cilave pronari ju ka kushtuar një rëndësi të veçantë. Kuzhina e kësaj shtëpie ka edhe dalje në terracë nga ku edhe mundësohet një ndriçim natyral i saj. Ndërsa në katin e parë të shtëpisë është edhe një banjo ku pronari ka vendosur që qeramikat e importuara nga Italia të kenë ngjyrë të kaftë dhe krem. Përveç kësaj, në këtë shtëpi është edhe një banjo tjetër në katin e dytë. E kur jemi në katin e dytë, aty gjenden edhe 3 dhoma të fjetjes. Kjo është dhoma e djalit të pronarit, i cili ka zgjedhur që mobiljet në dhomën e tij të jenë kombinimi ngjyrave bardhë dhe zi. Ndërsa kjo është dhoma e vajzave të pronarit, të cilat kanë zgjedhur që ngjyra dominante në dhomën e tyre të jetë ngjyra vjollcë. E kjo përzgjedhje e ngjyrave në bashkëveprim me materialin e mobiljeve të importuara nga Italia duket se shkojnë mjaft bukur dhe mund të konsiderohet si një përzgjedhje e mirë. Ndërsa pronari i kësaj shtëpie për dhomën e tij ka preferuar mobilje pak më elegante, ku mbizotron ngjyra e bardhë, e cila është e kombinuar shumë mirë me këtë nuancë të ngjyrës së kaftë. E në këtë dhomë mobiljet janë prodhim italian. Kështu duke shtëpia e Cen Bujës në fshatin Bujan të komunës së Lipjanit.
ndërsa ju të cilët konsideroni se keni shtëpi të bukura apo edhe njihni dikë që ka shtëpi të bukur, pjesë e këtij reportazhi mund të jeni nëse na kontaktoni në faqen tonë zyrtare në Facebook, Shtëpitë e Bukura të Kosovës, Viz RTV 21.